Gjatë 5 ditëve, 22 piktorë nga gjithë Shqipëria kanë bërë pjesë të pikturës së tyre peizazhin e bukur të Lezhës, punimet e tyre të realizuar në zonë ndryshme, u prezantuan aktivitete të veçantë që u mbajnë në Shëngjin, nismë ndërmorë nga piktorët lezhan Pashk Përfathi. Grupi piktorëve janë peizazhistë, është grupi më i mirë në qarkullim që kemi në Shqipëri. Kanë ardhur me shumë dëshirë, me shumë pasion sepse e njohin Lezhën, e dinë se Lezha ka mikpritje, Lezha ka resurse. Dhe Lezha t'jep një mundësi që të shpresh në pikturë si rallë vende tjera në Shqipërisë. Unë i kam parë me pasionin e madhë që kanë punuar të lagunat, të detit, të porti, në qytet, në kala, gjithandej dhe fjalët më të mira kanë shpreh për qëndrimin dhe për mundësin që ju është dhënë për të trajtuar në pikturë bukuritë e Lezhës. Ky është një rast i mirë sepse bukuritë e Lezhës hidhen tani më tej. Shkojnë në qytetet e tjera. Këto janë vlera kulturore që fiksojnë Lezhën në një moment të caktuar të historisë saj. Rreth 50 vjet që Lezha lëvrohet nga artistë të mëdhenj për vetë të bukurinë që ajo rrezaton. Unë gjithsej kam bërë 7 piktura, edhe piktura e fundit e imja që pikturova është në hyrja e kështjellës së Lezhës. Unë e kam pasion edhe historinë edhe në përgjithësi peizazhi historik. Kryesisht peizazhi ndodhet në fakt në Shëngjin, në lagunat dhe vendet përqarta. Sigurisht edhe qyteti ka ato të vetat, po për neve me fjalë është një atraksion i madh sepse kemi ardhur disa herë. Edhe në vjesht e kaluar që një koloni që e bëri bashkia, edhe për herë vim me kënaqësi në Shëngjin dhe Lezhë. Në ekspozitën përmbyllëse u prezantuan 80 piktura, pjesa më e madhe të cilave ishin peizazhet e zonave të bukura të Lezhës.